Qytetarët e Tetovës e vlerësojnë si të zymë të vitin që po e lëm pas dhe nuk kanë shpresa se viti 2015 do të sjellë ndryshime sidomos në aspektin ekonomik. Megjithatë, ata shprehin një dozë optimizmi se gjërat do të ndryshojnë. Televizioni Art realizoi dy anketa, të parën para rënjes së borës në Tetovë. Ja që mendojnë qytetarët për vitin 2014 dhe që shpresin ata për vitit 2015. Për mua personalisht ka qenë me njaft i sukseshëm që ki vit, ama që të sen zdi. Po presë më mërtis. Ki vit si akon, që shtu akon, kushte reale. Po vëse që të jetë mirë, të bëtë mirë. 2014 e momentalisht katastrofë. 15 e ndëshuan, ama s'ka gjë. Momentalisht është e katastrofë. Po, unë presë dishka batë mija me qenë matë, dishka banë regullë si këtu, në Shqiptarizëm, Macedonijës, si të Kosovës, po unë jam në Greve që 7 mujë dhe duke po realizuar, dhe me thonë, kërkesa të unë. Hashim thoë që në dha dorë këdhe plus në rajti, tha, po e t'i këzushit sen, edhe kërkun heqë mu punë atina, ta shti, po mirë me qera punë. 2014 ishë si ishte, shpresojmë se 2015 do jetë më e mirë. Për shtipet nga 2014, po mirë të them dhe të nuk ka qenë keqë, ma merë mendin se 2014 nuk do jetë, 2015 në faktë, më falni, nuk do jetë më e mirë se 2014. Zëmëadit e Ljubov, vërbotuvanje, shkolluanje, kako shto, ka zhuva asega. Në ditën e fundit të 2014, sa anketuari gjithashtu nuk ishin edhe gjitha që optimist. Qytetarët duan ndryshime, sidomos për të rinjt dhe ardhmërinë e tyre. Mendoj se 2014 edhe ashtu dhe këshu. Mendoj shpresojnë 2015 që se diçka ma mirë. Po, një tërli, majrë, bëjmë, e sa për mundë më marrë dhale, kivi gjivën. Ma kap menja, se di, a ma shumë me qënë reklamë në spurnën, heq ma erë se që. Këtë diqë, shumë gjalitë në zansit e këtë gjibojnë në sapë, se di në unë. Po në s'ka, me zjetërëm, që shta, ditë, me s'më taja, me këtë gjizët. Ti me 14 e mirë, marën të nësive, të mëse ka pas probleme ekonomike, sociale, politike, që shtu. Qëka prit nga viti 2015? Nga viti 2015, presim dhe një stabilizim pak më të mirë, ndaj popullatës në të nësi. Më në mirë, më sartë më tjetër vitë. Qëka prit nga 2015? Për qëka do të presëm? Qëka këra prit 14 do të presëm edhe dinë? Mundë të të ma keshëse, ma mirë jo. Možëm dhe që më deka uspeshna me shë. Vesë me ka uspeshna, se në gjemë deka 2015, që më dhe ushtë e po uspeshna, ta ka dhe në citimi përshëllohëm se që në godina, i se në i bëhë gjotët. Po, mirë, mirë, për rëninë mirë është. Rëninë më rëkulli, ata të rritë rëshesin, lujnë, plesh të rëjnë ako dhe zjarëmi, që ja, i shala mirë kalonë këritë. Qëka prisni nga 2015? Po, pritim të shka në regull të jetë ma mirë, po, palës shumë, më varët prien intelektualve. Dobër. Shë që ka të 2015? Nështë to. Zdravje i sreqë, i beriqet. A ku beshë 2014? Po, mislim dhe ka dobro veshë. Si do qoftë, po e lëm pas edhe një vit të vështirë për qytetarët në përgjithësi, një vit që do të karakterizohet me mungesë të prosperitetit ekonomik. Të shpresojmë se viti 2015 do të sjellë erëra të ndryshimeve për një jetë të sigurt dhe mirëqenie ekonomike.